fillimi i kësaj betaje ju e keni konsideruar si një betejë personale tuaj, duke mos përfshirë Partinë Demokratike në këtë çështje? Keni menduar që në muajin shtator të jeni jashtë grupit parlamentar dhe në parlament të hyni si një deputet i thjeshtë? Pyetja e parë. Në parlament unë do futem ashtu siç më kanë votuar qytetarët shqiptar. Çdo vendimi do të jemi të hapur këtu, i cili në vend të transparencës zgjedh diktatin, unë do t'i kundërvihem me një aleancë me çdo demokrat dhe çdo shqiptar në betejë përfundimtare kundër këtij regjimi. Këtë ta bëj edhe në kuadrin e EPD-s. Por ajo çka unë mund të them, mbrojtja e vërtetë, nuk kam kërkuar dhe unë kërkoj nga Partia Demokratike të mos angazhohet në këtë betejë. Jo. Partia Demokratike dhe çdo cili do tjetër, mendoj unë, ka një detyrë të kërkoj fakte, prova, dokumenta. A, ka i detyrë tjetër në munges të tyre të mos pranoj kur diktatin. Sepse diktati të qonë të bari, të këfyrjet poshtrimet që bëhen me bari. Unë pëmroj vetën timu, unë pëmroj një disa parime që janë jetike për çdo qytetar të lirë, por moj dignitetin e çdo shqiptari, që është të vërteta. Dhe pyetja dytë, ditët e fundit, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka deklaruar vazhdimisht